Trupi i pajet i një gruaje që pëskonte në urat e liçenit të Pogradecit ka tronditur këtë mëngjes kalimtar në atë zonë, të cilët e alarmuar ka njoftuar policinë. Me të mbërritur në vend ngjarje, blutë të qytetit Bregliqenor rrethuan perimetrin e sigurisë dhe nisën hetimet për rastin. Policia mundi të identifikonte viktimën e cila dyshohet të jetë mbytur, pasi nga kthyerja paraprake e trupit të viktimës nuk janë konstatuar shenja dhune. Sipas të dhënave të para dhe deklarimeve të marra nga familjarët e saj, rezulton se 31 vjeçari vuante nga sëmundja sklerozës. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, thuhet në njoftimin e policisë. Kuvendi i kësaj të njëjtë e u shoqërua me debate midis opozitës dhe majorancës. Nga foltorja e kuvendit i kryeministrit Sali Berisha hodhi akuza të forta për policinë e shtetit, duke e bërë përgjegjës për vdekjen e Mujahedinit në kampin e Mek në Manës të Durrësit, madje kërkoi edhe largimin e ministrit Çuçi. Ndaj dhe denoi kërkoi largimin e menjëhershëm ministrit brendshëm. Kërkoi të mbajmë një minutë heshtje për martirin e lirisë që ra për të bërë i pavdekshëm, që e vranë në buk të vetë këta të pabes, që e vranë në shtret të vetë këta të pabes. Juftoj të mbajmë një minutë heshtje në nderim të kujtimit të tij. E me njëhershme ishte edhe kundërpërgjigje nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla ndaj akuzave të Berishës, teksa tha se ish kreu i demokratëve ka plot 32 vite që përdor ngjarjet e popullit për qëllime politike. Përdorimi për qëllime politike dhe një ngjarje si kjo, ku duhet secili prej nesh, edhe për një person të ndjerë që ka humbur jetën dhe që do të jetë fjala e drejtësisë ajo që do të përcaktojë se si qysh dhe si ka ndodhur. Përdorimi i këtyre ngjarjeve për qëllime politike është diçka që ka 32 vite që ky vend dhe ky popull e di fare mirë, që ky personi që sapo foli bën korbin, bën skifterin, dhe ndërkohë që ne na duhet vazhdojmë me çështjet e rendit ditës. Nga ana tjetër, deputeti demokrat Tritan Shehu ju bëri thirrje ligjvënësve që të miratojnë rezolutën që dënon gjenocidin serb. Shehu hodhi akuza se Vučić përcakton edhe programet e kuvendit në Shqipëri. Fatkeqësisht, unë parë se në programin që u paraqitet, nuk është diçka e tillë. Përsëri në mënyrë arbitrare, kam kërkuar shpjegime disa herë për të gjë, pse ndodh kjo gjë, nuk i jepet asnjë shpjegim. Shpjegimi vetëm që ngel nga kjo çështje është këmbgulja e Vučićit që mos diskutohet në parlamentet e vendeve të tjera kjo çështje. Që si duket, ai është ai që vendos dhe bënte programin e parlamentit tonë. I shkryu i komanduar i Partisë Demokratike Enkelet Alibeje ka komentuar situatën e krijuar brenda kampit të Partisë Demokratike. Alibeje i tha se rikthimi i Bashës i cili kandidoi për kryetar të partisë s'ka qenë asnjëherë proces që i shërbente. Njerëzit të cilët kanë luftuar prej 2 vitesh që farsa 30 e ca vjeçare e Partisë Demokratike të mos vazhdojnë. A ka të drejtë Lulzim Basha? Unë e kam thënë prikosh. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Nëse kemi arritur në pikën që do të themi njerëz që mos kandido, mos bëhet pjesë e grupit. Ik. Në fakt kjo është simptoma e 33 viteve post diktaturë. Në atë kohë u mohoheshin të drejtat të njerëzve. A në ka një sfida tjetër. A do të bëjmë dot një proces transparent? Barabart, jo me simptomat e dikushme që Partia Demokratike bënte, kjo është sfida. Për këto jemi të hapur për të gjykuar. Është e barabart gara mes Gjergj Hani dhe Lulzim Bashës, zotja Liberi? Kjo nuk është garë midis Gjergj Hani dhe Lulzim Bashës, se cili për këtyre ka vlerësuar që të kandidojnë. Ndërkaq edhe deputeti Sajmir Korreshi ka dalë hapur kundër procesit për zgjidhjen e kreut të ri të Partisë Demokratike. Problematika është, nuk është kush plotësoj formularët, por çfarë do vendosë Këshilli Kombëtar, se mund të ketë në Këshill Kombëtar rrugës. Nuk është të thënë që me një vendim Këshilli Kombëtar, ose vendimi i dytë nuk e zhbën të parin. Kështu që ne mendojmë që Këshilli Kombëtar ka qenë si punë ato rruqet e grisura, me të thënë drejtën, ku 41 janë për persona kontaktit futur, 170 shkarkur, tjerë të dënuar. Ne jemi shpallë një kulak para 90-s, familja ime ka qenë kulak para 90-s, edhe bashkëshorët ime ka lindë të rrimë, nuk kemi frikë ato pjesë, por nuk i dihet, ne një grup deputetës jemi duke verifikuar dhe duke parë gjenën se si mund tjetë dhe mund bëhet një tjetë Këshillë Kombëtar. Deputeti i Partisë Demokratike Bledion Albati tha se ky është një proces nga zyrat, legjitim bazuar mbi përjashtime. Por unë jam kundër një procesi që bëhet nga zyrat, nga disa njerëz, me kompjuter siç e kanë thënë disa nga kolegët e mi. Përjashtohen antar të Këshillit Kombëtar, kush i përjashtohet antar të Këshillit Kombëtar?
vetëm Këshilli Kombëtar ka autoritetin që të me vot të largoj antarët e vet, mbasi për çdo antar që do të largohet, duhet shoqërohet me një raport nga sekretari i përgjithshëm për shkelje statutore që ky individ ka bërë. Nga 453 antarë të Këshillit Kombëtar, sot na dalin që janë 329. Ish-ministri Arben Ahmetaj është thirrur në SPAK në kuadër të hetimeve që po kryen prokuroria e posaçme ndaj këtij të fundit për 4 akuza, për shpërdorim detyre, korrupsion, pastrim parash dhe përfitime të palishme. Ish-ministri socialist ka qenë i shoqëruar nga avokati i tij, Enrik Ligori. Ahmetaj po merret në pyetje nga disa oficerë të BK dhe po jep shpjegime për herë të parë në lidhje me akuzat e ngritura nga prokuroria e posaçme. Kujtojmë se gjykata e lartë rrëzoi zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj, i cili kishte bërë rekurs kundër vendimit për kontrollin e vilës në Hamallaj. Në pronësi të bashkëtuesës së tij Riola Hoxha, gjykata e lartë ka rrëzuar Ahmetaj dhe Hoxhën, duke lënë në fushi vendimin e apelit të GJKO. Mësohet se SPA ka bashkuar dy procedime ndarjen e fraksionit për inceratorin e Elbasanit, ku pohetohen për shpërdorim detyre, korrupsion dhe pastrim parash, pas kallëzimit që është bërë për vilën Hamallaj. Gjatë kontrollit të vilës në zonën e Hamallajt u sekuestruan 30.000 euro dhe një sër dokumentesh, ndërkohë në shtëpinë e ish-bashortës u sekuestruan vetëm disa dokumente. Përkundër tensioneve në veri të Kosovës, çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe vazhdon të mbetet një nga temat më të diskutuara në raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërkombëtarët, pra Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, her pas here vazhdojnë të tregojnë që ndrimet e tyre rreth asociacionit, e cila u përfshi edhe në marrëveshjen e orit që u arrit muaj më parë. Gabriel Escobar, i dërguari i posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, ka dhënë një intervistë relativisht të gjatë për zërin e Amerikës, ku ka folur për situatën e tensionuar në veri të Kosovës, përfshirë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Në këtë intervistë, Escobar e ritheksoi deklaratën e tij tashmë të përsëritur disa herë se Perëndimi nuk po kërkon asgjë më shumë se një asociacion të modelit evropian. Qëndrimi ynë është se duhet të jetë një model evropian, pra qëndrimi ynë, qëndrimi amerikan, ka qenë gjithnjë se modeli asociacioni duhet të jetë i tillë që të ofrojë shërbime komunale për një pakicë kombëtare të gjuhës serbe. Kaq, shërbime komunale, deklaroi Escobar. Emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte i qartë në lidhje me asociacionin, duke treguar se një organizim i tillë nuk duhet të ndërhyjë në kushtetutën e Kosovës. Pra, sipas Escobarit, asociacioni nuk duhet të pengojë funksionalitetin e Kosovës. Ajo nuk duhet të ndërhyjë në kushtetutën e Kosovës, strukturën e saj ligjore apo funksionalitetin e saj. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian u ka dhënë 16 lloje të ndryshme modelesh evropiane që do të funksiononin për Kosovën. Në asnjë nga ato modele nuk mundet që një vend fqinj të hyjë brenda kufive të një vendi tjetër dhe të pengoj funksionalitetin e tij. Pra, nuk po kërkojmë një mjet matematikor midis dy qëndrimeve. Kërkojmë një version evropian. Pra, ti nuk i duhet asgjë më shumë se kjo, deklaroi ai. Ndërsa Miroslav Lajçak, i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, një ditë më parë foli për çështjen e asociacionit. Në një intervistë për Këshillin Atlantik, ku mori pjesë edhe Escobar, Lajçak vlerësoi se asociacioni duhet të jetë sipas modeleve evropiane. Madje diplomati evropian theksoi se BE-ja të sigurohet që do mos krijohet një përbindësh. Besoj te Bashkimi Evropian, te modelet evropiane. Duam që bashkërisht të hartojmë statutin, që do të bazohej në modelet më të mira evropiane. Ne kemi analizuar 16 modele, të sigurohemi që të krijojmë diçka që nuk është një përbindësh, por që funksionon për Kosovën dhe Serbinë, deklaroi Lajçak. Por ndërkohë kryeministri Albin Kurti ka konfirmuar një takim të nivelit të lartë në Bruksel. Në një cicëri në Twitter, Kurti ka treguar se do udhëtojë nga Roma në Bruksel, duke dhënë informacione se çfarë do të kërkojë në takimin në kryeqendrën e BE-s. Përcaktova itinerarin tim për të shkuar në Bruksel nga Roma, duke konfirmuar pjesëmarrjen time në takimin e nivelit të lartë të thirrur nga Josep Borrell. Do të insistoj për lirimin urgjent pa kushte të tre policëve të mbajtur pe nga Serbia, deeskalimin dhe normalizimin e marrëdhënieve, ka shkruar Kurti në Twitter.